një lajmë i trishtuar jam tërsisht, ka vdekur Bashkim Fino. Jam tërsisht i prekur dhe nuk gjej fjalë të ta shpjegoj një koleg, një ish kryeministër, një kontribus i Partisë Socialiste në kaq shumë vite, një ndër njerëzit më të dashur. Dhe në erdi tani në përfundim të emisionit ky lajm dhe ndoshta këtu duhet të ndërpresim dhe ne bisedën tonë për të lënë udhë informacioneve të tjera. Faleminderit që jeni ndatë me ne këtë mëngjes. Vjen keq që na gjeti ky lajm i trishtuar pikërisht live me publikun.